Eu não enxilhei com amor ou sabe com cor? Falha-me dedito. Por dourado, falha-me dedito. Para aulas que eu nisso não quis já que tu. Se quer me rala, eu vou me abrir para o banho. E com o mundo eu vou ser justo. Teria de tachar o meu bolo. Se calhar eu. Guiste. Se eu sou a guiste. Përshëndetje, përshëndetje. Pëlqej vitesh kisha bërë për materialistët. Vje mi që t'ka pëlqyër, shumë faleminderit. Faleminderit edhe për dhuratat, ata bos, faleminderit shumë. Këtë moderatorin në paske fotë mu. Ku jeton në Gjermani? Kur të pakëzoj me këtë e me kaqë të mirë. Nona, nëna. Wow, mother, you're so beautiful, you're a fairy. Thank you. Ku fix mëster. Mëster. I më të njëzit blok më më të rëtë. Bash me jetë gjatë në nënë, faleminderit shumë, shumë faleminderit. Qenë ke rëzikshme, pse, qa kuptimi jam e rëzikshme, më ke jetonë me familjen. Faleminderit të arbozë, faleminderit. Qa është kjo shkryt me? Jo ti jo moderatore, aha, okej. Të ka video kështë folë super pëzot, plazur si, faleminderit. Që në kemi largë, po. Mos shkruni keqju edhe Ela është e mirë. Haj, natën e mirë. Shkemi. Qa menimi kam për Luizin? Qa menimi të kem? Ta një fitoj që nësi kam mendimin. Po. Po jo, ajo në bë blok kotë. So cute, thank you, ku jeton, Gjermani. O, shtriva, ku rizin. Faleminderit për follow, faleminderit shumë. Në qavenin, mister, nga të kemi, nga skrapari. A duke mirë tani, a duke më keqë, të duke më këshumë. Më pa dritë. A vjenë lëndër. Ndoshta, zonja Artenisa, super duke, është faleminderit, faleminderit. Jo, për tani erdha këtu se... Së pëmënim të kurizja ti nuk isha këmë shtetë shumë. Shumë mirë dhe thjeshtë të në laki. Thank you, Arbos, thank you. Thank you for the gift. Nuk rësenjë, faleminderit. Nga fundi botës, ashtu thonë për skraparin. Po për skraparin e qasë thone. Për gjitha venet ka ndaj gjë për tënë. Po shlidhe ka mu me këte. Mërëzë një fërën. Ja me unë jetë një gjimani mjë së të vësfalë është të një furtë.
Adão. Não, já ainda se falha. Minha que estou hoje de Bom. Perdi a venda de tom. Juro. Tom literalmente ficta. Fairy, tell me which god was the painter of your beauty. Thank you so much. Ja, noch träumt es fallen. Good night, good night. Du, mas für mich, mein Pun. A Toni so bom era aquela. E tu Gemani, pon Gemani. Ioni sau în anatoi, mai că Tângi și tu de nesă zângri. Trietă tre viet în Germanie, tu ce bo german. Sa vite că te ești un pac cam, një vit gati. Si a bën mui. Po si t'ja për i qëtë bëj. Ta pres biljet me British Airlines do vish. Gati jo me marrë mu për Britain. O gjyshe, po gjyshe. Jo, infermier, jo. Punë të ishtë në shabohë në Gjermani, sa mirë kohë ke faleminderit. Sa e bukur që je, faleminderit. Ku mos më të martë si, faleminderit. Shumë kulturuar, kështu është edhe në përditshmëri. Kështu jam edhe në përditshmëri, mos keni dyshim fare. Nga jeti, nga skrapari. Mirë mbrëmë, ma. Sa i që je 22. E Toni, faleminderit për shërbimin, shumë faleminderit. Mos po mos ato gishtat e tuaj dhe në skuq. Në qinë e së dy faleminderit, në qinë faleminderit. Ti ko kënë kësë për shpi. Po, single. Oh, na shkatrut. Toni, sonte paketë. Paket toni sonte. Kalosh bukur natën. Ciao, ciao, natën. Simpatica, grazie. Që është të diçka artë e se përëm shqiptar, krenarim. Po, pa tjetër. Nuk e kisha që... Pa tjetër shqiptar. Për ty, Ela, për ty, Ela. Të po dhe shko për tonin. Në dojtë situatë së vajtë ora 12 më rase dhe linjës time më duket. O, edhe një qindë, urime dhe linjën. Ti ke shumë mirë falem dhejtë. Beton fora busë që shëja të të qëtësoj një plët dritë në zemë. Falem dhejtë. Falem dhejtë. Moderator të mi. Ku më që lutë ka shtë mirë ju mu? Direkte më lagin në parë. Faleminderit shumë, mirë, faleminderit. Ma gëzosh ditë lindjen, po sa vjeç bon pa. Denis Tirana, faleminderit për lulet. Albert, faleminderit për lulet. Si do më sot, sa lezish me qek, faleminderit. Lere më së fjetë të plakë. Po s'ka gjë, s'ka gjë. Çdo mosh ka gjëra të veta të bukura. Albert, faleminderit.
Na i ku dyshi për para sot doli 3, jo, 30. Edhe 100. Tani, besoj se ndihesh ndryshe. Na ke gjithë si vetja, thot kjo. Apo bësh gati të vish, apo të vitë të marrë vetë. Ja, 2 sekonda. Përshëndetje. Edhe gëtë se një duke të pole 4 muajshesh. Ua, zemra vogël. Puzje. Po për pleqëri, thashëm. Po jo, orësës është pleqëri. Madje për meshkut, mendoj që është mosha më e mirë kur i hyj 30-tave. Albert, faleminderit për lulet. Uaj, të petë kështë si cilë, sa bukur, faleminderit shumë. Inshallah rritet me gjithë të mirat. Zotit ta ruaj. 30 janë dhe shumë mirë. Edhe 100 poni. Ashtu është në fakt se kemi zakon piqemi pak vonë. Po pra, piqemi një 10 vjetë më vonë ju. Se gocat. Sa vjetë që jeti 22. Po, single. Njëzë të dy vjeqare, po. Pse, qëfar, qëpate, që u habit, të paskën të patriot, po mi. Ka që bukur të single. Po, s'ka të bëj me single 22 vjeqë, pse? Qa problemi ka? Inshallah ju gjithë mja të botë, faleminderit dhe ela me gjithë ty. Puqin fort. I larovsh ky. Qo vendi me familje këte, po me familje. Qo vendi rinë aktualisht. Gjermani, Münster. Ti si në Gjermani plot lojë racash, ndoshta. Po që shqidhje ka se janë lojë racash. Gjermani, okej. Okay. Ta shvim shikim pa. Po, shumë ishë përse të stabilizohen, sa më shpetë mi s'keni shumë që keni ardhë. Falemi derit. Po, ambientohen ma është avash. Shumë ndryshën nga Shqipëria. E si mjë mbuk të vlogë, si duke Gjermania të rëngu drejtë. Ka dhe të mira edhe të këqija. Flas gjermanisht, po nuk flas shumë të rjeshëm, shumë më shumë kuptoj se sa flas. A ki interes për më mërë të më lajte, punon e ka kërë. Që gjenë e psikologë. Që po bukurie, po s'ka qitë zotin tokë, faleminderit. Psikologë, po këtu... Shumë vend depresionues është me thënë drejtën, po përpiqemi ta mbajmë veten. Mos ta lëshojmë veten. Qa bu E ka kerin pra, Toni. E ke kerin ti.
Kur shtalli dhe ta prap. Që lidhje ka, për që? A den Londër se më lërë Gjermanin? Londër thonë që shumë keqë, se këtu. Se psikologu do i vej në vi. Jo, pra jo. Do vi e mi vetë në vi. Mirë, jem mirë, faleminderit që si jeni. Po që vetë robi mirë, po e kisht nuk revullu psikolog. Asë të menë shqiptarë, të ti. Do të me të duket mirë për ty. Në të mërë e vetë kësin, bunë e mani. Oh, grazie në zia, notte. Ciao. Bacio. Të nuk vi nga Zvicra, të pime e kape, për të vi nga Zvicra. Po i kotoni, ta mbyllin për sot, sot i kënë që se do me i, ka kam seriosisht. Ska problem. Sa li italiano, si, so li italiano, vos të ndoj Islandia. Gjerë në au. Ke përqy për fjallimi si majte, falimi dejt shumë. Smi i këtë. Masë, masë i që gëzel abi, që gëzel abla. Gëzel. Që shekër e derëm. Sot kam parë sot në drek, këra është bretëm e ty për ti, së përna e varë farë. As muas. Pa më s'keni punër, e? Më sërini mas me jesën cilin qytet në mëstër. Më në të kryshë familje, jo tani. Po t'ishtë. Kaj ka pajzë interesantë, faleminderit. Hajde turqisht, hajde telenovela, hajde. E, telenovela, qa me bo? Në shqiptarë të që zdim. Oj, si që e pim kafe të Big Bang. Oh, i mbëllë që shtatë po ostu. Mister. Jo. Mister. She said that you didn't hear. Këtë du. Ose në London Eye. Do më majtë më të mirë. Të disë më duke më pasë kësë të tim lajë. Si shkret kjo qytet më u me dy pika në së të erë mënster. Si loshë kështë një ke faleminderit. Aha, që të bëjë. Jo, mënster. Mënster. Dhe uja është me dy pika. Mënster. Mënster.